park se sa javës së kaluar Zoti Basha ishte me fermerët dhe u premtoi atyre heqjen e akcizës, ndërkohë që ju sot e bët fakt të kryer duke njoftuar që prej fillimit të vitit të ardhshëm do të bëhet heqja e akcizës dhe heqja e dy taksave për naftën për fermerët. Ndërkohë, ajo çfarë shtoi Zoti Basha lidhet me faktin se do të ishte një paket investimesh prej 150 milion eurosh për fermerët duke i shndruar ata në një shtresë të mesme. A do ta bëni edhe këtë gjë ju? Dhe pyetja e dytë lidhet me një shifër, nëse e keni, sa do të jetë kostoja totale për 70 mijë fermerë që do të përfitojnë nga skema. Faleminderit. Dashur, ndryshimi është i vogël, po i domethënës. Kur unë dal këtu dhe them që do bëhet kjo, jam bër shumë punë përpara. Jam bër shumë analiza. Dhe është dalë një konkluzion të përgjegjshëm. Kur Luli del dhe thot do bëj kështu, është çka del nga goja pas gjumit të sapo dalë, janë gjëra ndryshme. Dhe jo, nuk do ta bëjmë ne atë planin si ishte, 150 milion shumë pak ka thënë. Unë jam i bindur që deri në mars do shkojë 1 miliard e 500 milion ai plani, jo, atë nuk do ta bëjmë. Ndërsa heqjen e jo vetëm akcizës, po dhe taksës qarkullimit dhe të taksës karbonit në çmimin e naftës, ne e kemi studiuar, e kemi analizuar, e kemi projektuar si do bëhet, se nuk më thonë thush do ta heqë, do ta heqësh, po si do heqësh? Si do funksionoj? Si do funksionoj që mos kthehet në një tjetër histori si ajo e tmerrshmja që ndodhi kur ishte në fuqi një masë e tillë, ka qenë kjo masë në fuqi dhe ishte një tmerr. U bë furnizim benzash edhe historiash që s'kishin lidhje fare me tokën e me bujqësin. Dhe të gjitha këto ne i kemi bërë përpara. Kur dalë këtu dhe unë ju them juve se çfarë do bëjmë, është një vendim i marrë, nuk është një dëgjova lulin edhe dola këtu, shumë më beda. Mbrëzim edhe nga syri televizion, duke u ndalur tek premtimet, zoti kryeministër, në vitin 2017 ju keni premtuar 232 milion dollar në mbështetje direkte.